Sudan de Noua Republică, Comitetul Național de Bărbăi Întuit, pentru facerea de la Curan de Comunani, de mie persanțile, e să actăm cu etoare comună, sunt pretras, până cam să actuar câta persoană păr ton de Noua Republică. Până grătorele sutete de termocos, susuia acționare Visar Berisha, director finanță de bronz, până de Noua Republică, banesore Celeal Sfestea, e țilești necosește de directoare inspecțiune, per companii regionale Meduria Pastrime Adrian Gaușin și Gestoritor și Șomire Publice, per dămoare publice de Coale Horticultura Lusen Dulmișe, per dămoare publice Comunale Traficul Urban Mântuitoare Tadran Sediu, per dămoare publice de Coale Sport Marketing Tiburna Liu în teritoriul neurbanisme, de per stațiunile autobusului Mătrin Nuș și Gestoritor și Administrator. Spandez. Spandez, Resus. Eu nu ești la acela para să iei o pic de discutuată de и да работим. Тркој се си па статути промуна, за си па регулори со помош за богати. Тоа што нова емрат да се си работ пор кондор да се не бијуде. Ајмошо. Да се не се мрија на присуси на тоа да се фонд да прочешти на халуа. Ошто вртечен комитет ошто таку не се материјали за ИП, јуџе материјали, јули качење оние да прават мора котр по мум профундон орари помош. Dhe nuk kina mujtë mja të kompletu që të dokumentacionin, po dokumentacionin të që të këmë pasë. Kjo është e përket për parës. E dyta, Komisioni Komunale Akcionarve është regullu me ligje në përndërmarit publike. Kjo ligje që ka ju në kërqime 15 qëshor të vitit 2008. Dhe në nejnën 5, paragrafi 5.2 të saj, thuhet se, një antarë në Komisioni Komunale të një ndërmarit publike e emron kryetari komunës, kurse dy antarë të tjerë vinë nga radhët e kuvendit. Më thonë, këtë që nga e thëtë përmenë është kjo. Sot e përmenë kretare që ka marrë me ndimë dhe ata, shtetë e mëna nuk ka në vëjmë mëtu, nuk jëmë vëtu asë njëre, asë në mandatën e kalumë, së që nuk e di a që është ki ka mërë këtë duzimë me thonë që këna vëtu dhe të takë. Tëndirë. Shefi i tyre dëgjoj na dha informatën që është e përcaktuar me lezë, do të thonë një në pjesë të punës në e kryëm, kryetari ka vendosë për ato 7 emra, na tash si kuvend kemi të drejtë të propozojmë, drejtë të obligim të propozojmë edhe 2 kandidatë për emrim në ndërmove publike të cilat se të shtarë. Pra ndaj, në edhe Komitet për Politike e Finansate jemi mënuë me po një marveshje që mos më nauzo për të nga. Unë tash jo e për fjallën grupeve parlamentar qysh do të shkurë qysh do të votoj u të diqi këta kanë bërë lista të mënë grupet parlamentarë. Merë një dhe shë qysh po i votoj a si list në tërsi një pakë, a të të shkojmë një nga një që nga merë fërë bukër shumë. Pra ndhe na po i ndëgjojmë shefët e grupet parlamentarë lidhje me këtë qeshtë. Me vojtën dhe tërë bisetorë përse to, sepse ka një ndamja thejëm dhe pjesë të cilat konsiderën që ka një bërë punjën në dhe bisedojnë për endë për këto dhe Grupi Parlamentari Lidhjet Demokratike të Kosovës propozën që kjo pike rendit ditës të shpijet për seancën e ashtë. Në kam ledhë grupet parlamentare, në grupet parlamentare i këmpon a ka në e marveshen mes grupeve që të ndohet proporcionalisht si pas fuqis që kërin kuvern. Kryesusi Sami Hamiti ka thonë unë i këm krejt. Dhe ka thonë kryetari i grupit parlamentar, ka thonë s'këm që a diskutojmë, une e konë shumicën në kuvend, asë një vend s'këm johon juve, dhe vazhdojmë, ka thonë, në kuvend e komunal. Që se i ka numra, le të procedurëm, që se nuk i ka, ka listje për që i ka numra. Për ndirë. Êshtë e vërtet që me vendonë se ka kërku që në shpirë. Po ka pasë qaqë presion e qaqë janë kryua, është e vërtet që ka arginja demokratike vetë, po në është, mojë me thonë kryetare që mundë me i pasë numëra, të mundë mos me i pasë numëra, por pjesa jo në marveshjes që jetë, nëse nuk shtyja pika e realititës, ne do të ashtë një sanë.
kemi diskutu për këtë qështë me komitet për politika, finansa, edhe kemi diskutu bashkë me këtë parë. Me alëkonë që më të madhë, zotë i Sarima, Sarja Viti, dele dhe thotë, unë i marë të gjitha me. Kemi bisedu dhe një nga një metër, jemi më tu që këto vendet i ndojnë proporcionalisht si pas përfacimit të përkume. Nuk ka pranu, ka insistu me gjdo kusht që da vinë në këtë seancë kjo pike e remeditis. Për kundër kërkesës time që të raportohet fillimisht dhe më pas të futëm në qëtës. Në ka futë në këtë pikë, jemi futë në këtë pikë, mendoj se listën cilën ne do të aprofozoj e ka shumicën dhe kërkujem që kjo listë të votohet për kundër listës që e ka sa mjami të dëzhojnë kush do t'i kërë numra dhe kush do të mund t'i merë ato bordet aksionerve të dërmarjeve. Faleminderit. Çështja është e vërtetë që kemi votuar rendin e ditës, po është edhe kërkesa e grupit parlamentar që ja ka drejtë më kërkuar që më procedurës e mështimit. Për qartje kuvendit, ato të vendosë, asë do të vendosë. Nëse kuvendit vendosë që të procedurë të utje, unë të ashtë me partner, do të akshojmë salë. Dhe, ju kisha një për mësë më mërinë atë situatë, e shpim për seancën e ashtëme, të akordojmë, e shkojmë edhe votojmë. Nëse është këj sistem që të matë, letërkëja me partner do të shojmë. Kërkesa jonë është që të shmyrë të diskutohet në seancën e aqë. Nëse ka diskutimet të tjera, shteri diskutimet në mënyrë që në fund të japë listën e propozumëve për antarë të bodëve, antarë të komisioneve të aksionerën të ndërmarjë. Mirë për ndërë, me ratë kemi... A gëmë gashë. A gëmë gashë. Në jemë jo që vajë të shqeve. Ne kemi po një rallitje këto, shefat e grupeve ka të rritë. Qështë është separatit. Jo, dhe një jarë. Në më rapë, në bërë. Edhe kjo sa në fillën e ka një, kur kemi pas një dhute që u kërtoj të rëndavarve këtu, kur kemi qenë shefat e grupeve, ajo kam ngullësia që unë kam pikë, ti kam votat, e mojnë pa ty, pa mu, nuk ka qenë në rrëmë. Unë atë rrëndë dhe të rukësisoj. Ligi ka dhjam të mundësia të herë, po atërë nuk mira atu, të ashtë i marë në këtë gjendje, po të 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 rashërë kuverë, jemi kërëtu, të gjithë një përgjësim tonë, se gjithë në këtërzin e vete. Ka dhjam si pas votave qajtje i vebru këtu, edhe gjithë përfshirë se ishte një. Mund jë gjeshtë ashtë, ashtë do të ashtë qajtë kështu. Mënyrën e gjithë përfshirjes, për kundër insistimet të kryetarit komunës, nuk e pranuam disa subjekte politike në atakim. Kurse ne, Partia Drejtësisë, kemi qenë bërë gjithë përfshirjen në atë komitet që kishte 9 vetë. Fillimisht, unë e kam jetu këto që sigurisht ka përruja reje janë, më sa me dhonë një mirisë për drejtore, po e poshtë i para ati në kuvend prej si kemi orë, previzje, indel, konsultime e kështu me rogë. Po për mu është shumë me interes, me procedu për para një zjedhë qështet edhe na obligimin që e kemi ndaj qytetarëve të në me dhonë, se ne jemi të zjedhë këtu që të përfasojmë interese e qytetarëve, jo të blokurë, që që i tha zjedhë që të eqëm për para. Parë u da përduhëm, do të thamë, edhe me qëndrim unënim të subjektit politik që kjo pikara në ditës të mos shqyë të shkosh, vullneti i asamblejës dhe, Pandere, kërësus, nga aspekti legjor dhe nga dispozita që në fuqi, randi ditët që është votu, dohet me shku më tutje, se që subjekti ka mendimin e vetë, tjetë në sala po jo, votoj për apo kunder, o që është e tyne. Propozoj që të vazhdojtë. Ne,
salut mapora se të fitoj të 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 Unë jam ai që caktoi. Ata s'u pobrisin. Ata s'u pobrisin. Ata s'u Ashtë rrën, regull, me ditë sa keti në sotë. Unë ta shme mora informatën. Bazuar në ligjin për ndërmarrje publike, ligjin për veçeverisje lokale, Lëvizja Vetëvendosje, Partia Demokratike, Aleanca për Armëninë e Kosovës, Partia Drejtësisë, Lëvizja për Bashkim, Partia e Fortë e KDTP, në një konsultë përbashkë, pas një konsultë përbashkë procojmë këtë listë të aksionerëve për ndërmarrje publike. Në stacionin autobusëve propozohet Fetim Ediu dhe Liria Ardiu. Në Hortikulturë, Sadrina Mabaja dhe Lirieta Regjep. Në Trafik Urban, Fistik Ismaili dhe Yber Rusinovci. Në pastrim, Gjens Sherifi dhe Fadil Gashi. Në sport marketing, Brahim Emeti, Laura Zhepa. Në ndërmarje publike banesore, Qëndron Kastrati, Mohamed Selmani. Në termokos, Hatice Nativi Puposit, Shajt Shabani. Në resus, kërkojnë që këllis të vullet në vëtër. Êshtë që është ke ime, është rrët, është regull me u votuar. Nin nga një, kështu dhe kemi po? Edhe pësaj që Stacionin e autobusat, Fetim Ediu dhe Liri Ardiu. I numra. Apo kundër dikush? Jo. Abstenim? Jo. Hortikultura? Sadrina Mabaja? Gjerjeta e gjerë. Të gjerë. Kunder? Lupo. Trafiku urban. Fisnik Ismaili, Iber Rusilov. Të gjerë. Dërmove pastrimi. Gent, Sherifi, Fatil Gashi. Sport marketing, Brahim Emeti, Laura Zheka. Në tërmore publike banesore, Qëndron Kastrati, Mohamed Selmani. Termokos, Hatice Latifi dhe Shahid Shabani. Konstatoj se me 26 vota për asë një kundër dhe asë një abstenim, emrat të cilët të përmendën janë antarë të komisionit